zërbëran jus si federatë të shaut, po meni pjesë këtu në kampionatin individual evropian të shaut, qëfar përvoje për paracet kjo kampionat për juve? Pa e për më është bërë veçë rutinë, sepse që pre vitit 2012 dhe më vetë në referojnë në përgara ndërkomtari, kështu që në kështë asë gjë e re, por ishte numri knatë shumë i pjesë marzve, duke mërë parasysh se në shumë vende ku kom qenë numri me zi ka rritur dhe 300, dhe se këtu ka rritur dikun afër 360 pjesë marzë. Cilat tabela po referojnë, sa është vështirë të gjykosh? Po njëmë kryesisht në tabelat e para, nëse në kanë rallit në basë kategorive të referve, jam pri tabeles 11-20, aty është sot do t'jë ndeshet mjaft interesante, sepse në këtë tabelat do të vendoset edhe kvalifikus për kupën botërore, të zëllë janë 22, të më thonë 22 vende e para, kështu që po shpekulojmë se në tabelat e para do të ketë në remizimet të shpejta, barazimin, ndërsa tabelat 11-20, sepse ata vetëm kanë hynë në kvalifikime, nësa shpërblimet ashtu këtu për këta nuk janë faqës për të rëndësishme, dërsa tabelat 11-21-20 do të mundohen gjithë sësi me 1-20-qin e parë. Në 20-qin e parë për shak se 20-qajet do të marim pjesë në kupën e botës, kjo është arsia? 22 vendet e para direkt kvalifikohen për kupën botërore të shatë. Du më thëmë përbohen edhe kalkulime këtu? Bojnë kalkulime, për ta shpresin, ta shpekullon dhe tabelet e parë me humë dikush dhe këta të pitë 11-20 me fitore më futë 22-qin e parë. Niveli i shahut është çfarë cilësie? Mund të themi se është garë vërtet më të fortë, nuk kom referu asë një herë, mësë me qenë asë një pare ting e pare herë që pëmdojt në të gjitha kampionate se dhe kom referu dhirim tani. Pra mesatarja këndështore vërtet, e mesatarja pjesmarë vërtet është shumë e lartë dhe do të thotë që kjo është një kvalitet shumë i lartë në këtë garë. Pjesmarja shajse Kosovarë? Shajtë Kosovarë, vajtash, më të thejmë do shtë edhe qështë edhe aspekti financiar pak antiku, sepse 230 ishte pak vështirë me i dhamë për një garë, duke marë parësysh e atë që kemi rogën në Kosovë, po mirë, federatë e ka sielë 2 pjesë marë, 2 kampionën në kampionën, derim Sarasi Mohamed Aslani, në shtë edhe 2 kanë ardhër me shmezimet dveta, gëzim bëty që dhe Arsim Gërguri. Sa është paraqitja e tyre, saj? Është nën atë se që e kemi pritur. Kemi shpesuar se ndërim Sarau që do të ketë sukses dhe do të arrinë normën e krye mjërësit. Logarisim dikon 6 pike gjysh dhe rinë 7, për sa si përshiet në me fiturën sot do të arrinë në 50% e pikve. Nësta më me ta stanë e vërtet, mësë të themë në ka shgënyu, për ka mujtë më shumë. Kosova, Federata e Shatë Kosovës, a ka mundësi të organizojë një kampionat të tilë për shembull? E kemi pas në 2016 në Gjakov. Pra, po, kemi kapacitete, kemi mundësi, kemi kuadro.